Fshati Keqekoll. Keqekolla, më trego çfarë është problemi Po. i dashtun. Po lloj problem për një rrugë kemi që 18 vite në projekt kur s'na ka shtru kush. 18 vite. Po, është në projekt për kur kon Isa Mustafa. Okej. Ku është rruga? Lagja Tahiraj edhe Mërkoj. Tahiraj. Tahiraj edhe dy Tahiraj edhe edhe maha- mahalla e Mërkoj. sa shtëpi jeni aty? 27 shtëpi jemi kon krejt jemi shpërngul. Tash jemi katra që jemi vendos prapë jemi kthy aty. Veç katër shtëpi jeni tash. Po. Edhe ju nuk jeni banor të përhershëm, vetëm jeni kthyer aty për Jo, verën. jo, po për Zvicrë kam unë një shtëpi. Edhe unë edhe do të miqës shkojmë që shtu të premtë që dhe tonë në rrim. Po të tjetër, shkoku një... Na që ke lagja mërkojve 1700 metra është rrugë pas saj. Mirë, do të provoj ta Kina shoh, bërë në fakt është bukur vështirë që për katër shtëpi ju nuk nuk banoni aty vazhdueshëm, jeni në nga mërgata apo? Po veç kemi investimet madhe, kemi bo aty shkaku që se rrugë, po duhet me lonë keqe kullkeret me dalë kom. Mm. Edhe i lidh 4-5 fshatra që e rrugë, rruga më e shkurtë e krejt Gollakut që lidhet prej Belletoje e vjen nëpër Kolegj edhe bjen Keqekoll. Okej. Veç vit, vitin e kalum 4-5 herë kemi bo kërkesa në konë komisione, në konë edhe së di.